misioni i dashuris pa bora zemanin. Triksa ka një koment. Ka nisur emisioni i dashuris më i përfolur në Shqipëri. Ky sezon vjen ndryshe këtë vit dhe ju me siguri e dini pse. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Për këtë sezon pati një koment dhe Beatrix Ramosaj dhe kjo sigurisht nuk na shpëtoi. Pa borën si vjet, Trixa ju uroi sukses e ekipit të ri për jashtuar Arjan Konomit i cili ju pret edhe si vjet në ekran. Artistja i komentoi Neda Ballukut duke i thënë, po duke shumë bukur. Emisioni dashuris u rikthye pas 2 sezoneve super të sukseshme dhe që kanë nxjerr fytyra që sot janë publike dhe kanë përfituar nga ky program.